Легенда баскетболіст Косовар, дати Шіп та Арфері Дзеколі, сот се федерата е баскетболіт та Косовас, узгічен га njerëz jo adekuat, i dëshpruar nga kjo situat, a i paralemron se do të largohë drejt Shëbas. Shumë shpejt, sigurisht bartëm në Amerikë, prej federatës nuk presë, sepse njerëzit në federatë nuk janë adekuat që li duhet me qenë edhe nuk janë njerëz basketbolit. Duke folër për basketbolin e Kosovës, a i thotë se duhet ndryshime për të zhvilluar edhe më shumë si sport. Me gjatë atë, Zekoli shenjë një dritë në fund të tunelit, pasi Kosova ka trashëguar gjene nga basketboli i Jugoslav. Po basketboli i Kosovës kish duhet thash shumë ndryshime me pas në udhëheqje, vetëm se sa i përket brumit ka, për shkak se ne jemi qaj trolli i cili është kultivuar, basketboli më i mirë në botë është qaj trolli i Jugoslavis, gjithë e dinë, e kështu që ne i kemi marrë disa gjene, kemi në tash, por vetëm se është në pytje faktori njeri u dheqja. Na pak kemi nges mrapa për shkak se kemi qenë papranuar si federat. Zekoli këto komente i bëri një intervjistë për gazetën Lajm pas pjesëmarrjes së tij në akademinë organizuar në Shkop nga Komiteti Olimpik i Maqedonisë, Federata e Basketbollit të Maqedonisë, Agjencioni për Rinie dhe Sport dhe klube të Rabotnishke MZ të Skopje me rastin e deklinjes së 80 të trajnerit Maqedonas Lazar Lečić. Me të vërtet po ndjena shumë i lumtur dhe i gëzuar që po ta rastin edhe po ta fatin të jem pjesëmarrës në këtë, si me thënë, këtë akademi që në organizoj Komiteti Olimpik i Maqedonisë edhe Federata Basketbolit të Maqedonisë, në emën të pensionimit të ishë trajnerit edhe një ndër trajnerat matë mirë edhe në trevat e ishë Jugoslavisë, zotri Lazar Lečićit, i cili është edhe mik i imi. Zekoli me nostalgji kujton karierën e tij kur luante për klubin kroat Zadar. Megjithatë, një lëndim i rënd në një ndeshje basketbolli e detyroi atë që të përfundoi karrierën para kohe. Unë kam qenë i vetmi i cili kam luajtur në atë kohë në ligën e parë të Jugosllavisë, e cila ishte liga më e fortë në botë. Më një herë pas NBA-s ka qenë më e forta. Edhe kam luajtur për edhe një ndër ekipet më të forta në Evropë, më të mira dhe më të organizuara që ka qenë për ekipën e Zarës vitin 1977 dhe 78. E atje birë fillova krejt, por për fat kesh kom pas aksidente, kom thuj komen atje në loja dhe kështu që ajo ka ndiku në karierën time. Për fat të keq, Kosova do të mbetet pa Feri Zekolin, pasi a i do të braktisë vendlinjen edhe do t'i bashkohet djalit i tij të vogël në Amerikë.